Motra ime vua nga një sëmundje e rëndë, diagnostifikuar me tumor në kokë. Më shenë botë. Nuk kam më keqë. Nuk duroj do të se shikoj të e pak përballush. Nuk e di, më duket sikur kam 3 dekada këtu me te. Jam shumë i lidhur me te. Është shumë e shtrenjtë. Ajo është një fëmijë plot ëndra. Ëndra e saj në të ardhme të jetë një arkitekte. Në çdo gjë është për në mes. Këtu në Shqipëri nuk ka shpresë. Duhet të niset urgjentisht për Itali. Ju lutem të gjithë shqiptarëve të vënë dorën në zemër, sa të kenë mundësi na ndihmojnë. Që motra jonë të mbetë mirë dhe të kthehet në shtëpi.